Rasti që sapo ndoqëm, i cili bëri bujë ditët e fundit, duket se hap një debat shumë të madh, jo vetëm për ndëshkueshmërinë dhe zinxhirin e fajit, por edhe më shumë se kaq. Shoqëria jonë çfarë modelesh po ndërton? Edhe nëse struktura ta zëm se për një arsye apo për një tjetër nuk e bën punën e tyre, dhe këtu fillon që nga shkolla, ku drejtori kishte marrë një denoncim para 2 vitesh për ngacmim dhe ndërkohë merr në punë birin e dhunuesit, apo policia që po ashtu bën një syqore të tjerë. Po komuniteti që siç raportohet e dinte prej kohësh, çfarë bëri? Për diskutuar rreth kësaj çështje kemi ftuar në studio sociologun Edmond Dragoti dhe pedagogen Edlira Gjoni. Mirëmbrëma të dyve, faleminderit që keni gjetur kohën për të komunikuar dhe me shikuesit tanë. Mirëmbrëma dhe juve të dy me qenë. Mirëmbrëma profesor. Pyetja e parë në fakt që dua të bëj është çfarë mund të themi kur dëgjojmë lajme të tilla? Edlira, dua ta nis me ty. Ka disa gjëra dhe ju nisët tamam panorama shumë e gjerë se sa një ngjarje vetme me 2 persona të përfshirë, njëri që është agresor dhe tjetra është viktimë. Mendoj që viktima përveç vajzës së mirë është edhe gjithë shoqëria shqiptare dhe unë dua ta quaj tamam viktimë të vetvetes dhe të mos reagimeve për një kohë shumë të gjatë dhe për të të keq të një farë normalizimi ose pranimi sikur kjo që ka ndodhur të jetë një diçka që pritet që të ndodhë ose që është normale që të ndodhë dhe gjithë kjo apati është e frikshme. Është e frikshme nga cili dy plan që ta kapësh dhe shoqëria ka arritur këtu. Mbas për fajin e saj sigurisht, por ka gjysmën e fajit. Gjysmën tjetër duhet të shikojmë se nga i merr modelet shoqëria jonë. Pse nuk denonton, pse nuk ngrihet, pse nuk reagon, pse ka rënë kaq në apati. Dyja modelet nga të cilat populli ynë, qytetëria jonë, komunitetet tona frymëzohen. Është media dhe është politika. A janë këto dy modelet më të mira që jemi duke u përcjellë njerëzve? Politika është ajo që është sa kohë ka që përcjell vetëm agresivitet, përçarje dhe gjithçka tjetër që nuk ka të bëjë fare me edukimin. Nga ana tjetër media dhe këto duhet të ndalen tek shkaki pothuajse primar dhe bashkëfaqësia që media ka në mënyrën se si i përcjell apo ku e fokuson mënyrën e raportimit, dekret papritur, në vend që të merremi me agresorin, merremi me viktimën dhe pa dashur, media në një farë mënyre thot sikur e çon ujin të burini, sikur edhe vajza ka pjesën e vet të fajit, dhe jo vetëm kjo vajzë. Mos harrojmë që nuk është mbushur akoma një vit nga ngjarja e Kavajës, ku sërish një minorene e përdhunuar një numër i madh me të njëjtin skenar. Dhe nëse media nuk e shikon këtë të vërtet në sy, që mënyra se si lajmi i raportohet përsëritet dhe ka të gjitha gjasat që të përsëritet në po atë formë, sepse lajmet këto popullate i shikon si manual për të kryer krimin e radhës, atëherë këto të përsëriten edhe një herë tjetër. Nëse nuk ndalim të mendojmë 2 herë çfarë jemi duke dhënë, a jemi duke përdorur këto ngjarje për klikime më shumë, me papërgjegjshmëri, a kemi etik apo nuk kemi më etik brenda vetes? Dhe që ka të ligje, është një kod etike për gazetarin, nxjerrja të dhënave personale është ndaluar me ligj. Ka një muri shkeljesh ligjore, në të cilat media shkel me të dyja këmbët dhe pastaj kemi përsëritje të rasteve më keq se sa të mëparshmet dhe çuditemi pse po ndodhin këto dhe pse shoqëria është bërë kaq apatike dhe mos reaguese sa e shikojmë. Është bërë pra sepse fajin e kemi vetë. Dhe kur them vetë, domethënë elementet që kanë në zotërim hapësirën publike dhe ndikimin në shoqëri, politika dhe media. Çojmë politika tek përdhunimi i një të mitur, hyn që të shkeme të, sepse është modeli që përcillet, është fryma që përcillet, është agresiviteti dhe ideja që jeta e atyre njerëzve atje nuk ka pikë rëndësie sepse ne këtu kemi këto gjërat më të mëdha dhe kështu duke menduar njerëzit atje se nuk ka shumë rëndësi nëse u përdhunua apo jo një 15 vjeçare e cila mendon se ndoshta ka dhe faj vet. Dhe kështu e ushqejmë, atëherë gjithçka që ndodh atje njerëzit mundon që ta zgjidhin me këtë metodën arkaike të vetgjykimit dhe ja kur na çoi vetgjykimi. Në shtimin e rasteve të dhunës edhe në shtimin e apatisë publike për të mos reaguar dhe për ta pranuar këtë si një normalitet, ose për të thënë që po të ishte vajza ime do kisha bërë namin, po kjo është pra vajza jote dhe vajza e gjithkujt. Të gjithë ata që e kanë ditur dhe nuk kanë reaguar janë po kaq bashkëfajtor. Profesor Dragoti, dua t'ju bëj të njëjtën pyetje. Çfarë mund të themi kur na vin përballë ngjarje të tilla? Natyrisht që unë besoj dhe shpresoj që ky nuk është modeli që ofron ose që duhet të ofrojë shoqëria jonë, no? Sepse në përgjithësi mendoj se këto janë raste të veçanta ose të shkëputura nga e përgjithshmja. Por sidoqoftë qëndrimi i shoqërisë në përgjithësi duhet të jetë më energjik edhe më i vendosur në kuptimin që kontrolli i drejt për drejt ndaj adoleshentëve është shumë i vështirë, qoftë për prindrit, qoftë edhe për strukturat e tjera të shoqërisë, por sepse adoleshenti në vetvete i shmanget kontrollit të rriturve, është në procesin e formimit të identitetit vet, dhe në këtë situatë nuk është e lehtë ta menaxhosh ose ta
ta vëzhgosh, apo ta kuptosh, apo ta orientosh drejt atë. Por nga ana tjetër, vëmendja dhe përqendrimi që duhet të kenë, fokusi kryesor i prindërve është pikërisht në këtë, ose duhet të jetë pikërisht në këtë moshë, në moshën adoleshentit, sepse mundësia për të gabuar është shumë e madhe, dhe adoleshenti e quhen vetëm i rritur dhe përpiqet veproj ashtu siç mendon ai ose siç ndjen ai. Dhe në shumë raste ai edhe mund të gaboj. Unë nuk do t'i vija faj vajzës asnjëherë, sepse në fundit ajo është në procesin e mosnjohjes së realitetit, si është duke u rritur dhe nuk e njeh ose nuk i njeh ende gabimet që bën mosha, por nga ana dhe s'ma përgjegjësinë e dur, sepse nuk ka krijuar akoma pjekurinë e domosdoshme sociale, domethënë përgjegjësinë për veprimet, për shumë veprime të rriturve. Por nga ana tjetër janë pikërisht të rriturit dhe institucionet qendrore siç janë shkolla, që është e domosdoshme të menaxhoj atë jetën shkollore të nxënësve, dhe të kontrolloj atë dhe të mbaj përgjegjësinë e vet në çdo situatë, po ashtu edhe strukturat e tjera të shoqërisë, si janë për shembull fakti që një roje të abuzojë në një mënyrë të tillë do të thotë që ai ka pas procese të ngjashme edhe më përpara në jetën e tij, nuk e kishte herë të parë, si po thon, dhe me sa duket. Kjo përvoja e tij e abuzimit duhet binde në sy edhe drejtuesve të shkollës, por edhe të komunitetit për rreth. Mendoj se një nga problemet kryesore është sjellja e komunitetit ndaj vajzës tani mbas kësaj situate, se mundësia për të stigmatizuar, për të diskriminuar dhe për ta bulluar është gjithnjë e madhe, dhe qëndrimi që do mbahet ndaj abuzuesve është shumë i rëndësishëm edhe për t'i dhënë një mësim komunitetit, e kushdo që do të cënoj ose do prek atë, si më thënë, pafajësinë e një fëmije, një adoleshente, ai do të gjykohet nga shoqëria, nuk ka rëndësi vetëm nga institucionet e drejtësisë apo po do të mbajë qendrim të drejt për drejt, po kryesisht shoqëria duhet të gjykojë ata që veprojnë ashtu dhe vetveten që nuk kanë mbajtur qendrimin e duhur në kohën e duhur. Profesor Dragoti, duhet mbetëm tek ju. Shoqëria duket se i dha provat, nuk reagoi, po si do e gjykoj, si duhet ta gjykoj tani? Nga shumë intervista që kam parë dhe dëgjuar në atë mjediset komunitar ku jeton në vajza, shumë prindër shprehen që fajin e kanë prindrit që nuk kujdesen, që nuk e vëzhgojnë e tjera, që nuk e kontrollojnë e me radhë. Dhe kryesisht e vinin prindërve, ndonjë gjykonte edhe shkollën, drejtuesit e saj ose mësuesit, por mendoj që në përgjithësi e gjithë shoqëria do të ketë nivelin e tillë të emancipimit që të mbështes veprimet e pafajësisë të kësaj moshe, njëkohësisht duke e orientuar atë drejt kontrollit vetvetes, në kuptimin që duhet të ndërgjegjësohet për sjelljen e veprimet e një, si më thënë, një abuzuesi seksual, siç ishte roja apo shokët e tjerë. Fakti që vajza ra pre e provokimeve dhe presionit të rriturve dhe kryesisht edhe të moshatarëve të saj, do të thotë që ajo, si më thënë, presioni i shoqërisë, presioni kulturor, presioni diskriminues ndaj një vajze që abuzohet, është kaq i madh sa detyroi vajzën të bjerë viktimë e një pasnjëshme për herë me radhë, si më thënë, ndaj abuzuesve të mundshëm. Pra ajo, si më thënë, u zhvlerësoi edhe mohoi konceptin për veten, e uli në minimumin e mundshëm vetë respektin, duke pranuar abuzimet e të tjerëve, e të shumtëve, dhe jo vetëm një herë me sa duket, pikërisht sepse ishte në presionin e një komuniteti të tillë paragjykues, një komuniteti kulturor që paragjykonte vajzën, paragjykon femërën që nëse ajo, prandaj ajo nguronte ta denonconte, prandaj ajo nguronte të shprehej tek prindrit, prandaj ajo nuk hapej as tek mjediset, tek trupi pedagogjik, si më thënë. Dhe kjo do të thotë që e gjithë shoqëria që është përgjegjëse për këtë,
duke filluar nga prindrit, nga mësuesit, edhe deri tek shoqëria komunitare, njerëzit që jetojnë aty dhe që e njohin atë, të gjithë kanë fajin e vet në një mënyrë, në një mas caktuar, sepse ata të gjithë me qëndrimet e tyre paragjykuese ndaj vajzës dhe ndaj femrës, e kanë detyruar atë që të mos denoncojnë në një mënyrë apo në një tjetër. Ajo do binte pre bullizmit dhe diskriminimit akoma të mëthejshëm dhe prandaj u viktimizua ose pranoi të ulë vetëvlerësimin dhe të viktimizohet thjesht për shkak të paragjykimit të shoqërisë, duke filluar nga prindit e saj dhe deri tek mësuesit e saj. Edlira, në një situatë të tillë ku shoqëria jon duket se nuk reagon mirë pasi të gjithë po shkojnë me atë mendimin qoftë larg meje, a mos duhet atëherë që të ishin institucionet e ndëshkimit më të ashpra? Për shkurt, nëse ne si qytetar u pa që nuk reagojmë, atëherë duhet merret policia dhe ligjet ta shpërsohen edhe më shumë, ç'mendim ke? Po policia tani e ka filluar punën e saj, më thënë se dënoncimi ka ndodhur përpara pak ditësh, kështu që është në hetime sipër edhe shumë vonë. Në momentin kur ndërhyn policia është gjithmonë fundi edhe pasi trauma është thelluar edhe kur rasti mund të jetë edhe i përsëritur dhe kjo është e frikshme. Në të ardhmen unë besoj që në qoftë se komunitetet nuk ndërgjegjësohen që të flasin dhe gjithë shumatorja e faktorëve që përmendi profesor Dragoti, nëse nuk ndërgjegjësohen, duke filluar që nga viktimat vetë që të jenë të afta që ta kapërcejnë atë murin e ndrojjes që për të folur me prindin. Dhe nëse prindit nuk janë në gjendje që të kërkojnë diku ndihmë, po pastaj po ta shikojmë pak me vëmendje dhe insertin tuaj, cilët prindër, të mjerët prindër me çfarë pam aty që s'do ta kishin parë fare, me qëra fjala, prindi nuk duhet të ishte në sinkron, familja e vajzës sa një viktime që është në hetime sipër. Po ndërhyj Edlira ishte fytyra e prindit ishte mbuluar. Është shumë e vërtet, por ishte një intervistë e marrë në rrugë që ne e dim nga njerëzit e medias e dim që një intervistë e marrë në rrugë është që kamera ka shkuar mbrapa familjarit derisa nëse duhet një intervistë e tillë dhe unë jam dakord që të mund të merret vetëm pasi të jetë kërkuar, të jetë në praninë e një mjedisi mbyllur ku ai të ketë procesuar, që do të thotë që të ketë dhe një mesazh dhe jo vetëm të ankohet, dhe megjithatë edhe pam që zotëria kishte ato lëkundjet e tija, vështirësitë e tija, të gjitha këto duhen respektuar. Përpos këtij fakti, unë mendoj që vajza së bashku me familjen duhet se s'bën që të marrin mbrojtje, nuk e di nëse do të jetë e mundur që të fillojë edhe një herë jetën normale, çfarëdo që mund të quhet normale në shkollën ku ka qenë së bashku me familjen e saj, një familje e linçuar nga të gjithë dhe e linçuar vetëm pasi e kanë parë dhe e kanë ditur me provat që jemi duke mësuar nga media, që kanë qenë në dieni të gjithë ngjarjeve që kanë çuar situatën deri këtu. Dhe për pyetjen që juve më bët nëse duhet të forcohen apo jo institucionet, unë mendoj që institucionet janë gjithmonë me vonesë, por nuk e besoj që janë jo në dieni. Madje disa herë jemi ndeshur në lajme në Shqipëri që kur ka viktima të dhunës ndaj grave dhe pastaj kur fillojmë të raportojmë se çfarë është bërë në retro, zbulohet që këto viktima kanë shkuar edhe më përpara në polici për të denoncuar dhe rastet e denoncimit në një farë mënyrë janë shpërfillur nga institucionet duke pretenduar që kështu gjithmonë femrat ose gënjejnë, ose egzagjerojnë rastin, ose nuk është e vërtetë tamam ashtu si thuhet dhe i neglizhojnë. Ky neglizhim çon në këto raste që ne shikojmë në mënyrë të përsëritur. Nëse do të merreshin seriozisht dhe nëse do të merreshin vetëm me ndëshkimin edhe me agresorët, por kurse si me viktimën, atëherë do të kishim një situatë komplet tjetër. Edhe institucionet do të ishin më të përgjegjshme, po edhe shoqëria do të ishte pak më e ndërgjegjshme edhe më aktive në denoncimin e rasteve. Pse e them këtë? Sot e ka filluar dhe dua të ndalem vetëm pak sekonda tek puna e medias, nëse më lejon Arlin. Kam parë në media sot në 21 portale ose lajm ose media tradicionale që kanë faqe në internet, në 21 prej tyre kërkojeni në Google sot këtë fjali. Vajza u dorëzua dhe kreu marrëdhënie intime. Kjo është një vrasje e disafisht për vajzën, sepse do të thotë që vajza u dorëzua. Domethënë ishte vendimi i saj, okay, hajde tani po dorëzohem, bolle durova. Gabimi numër 1, gabimi numër 2, kreu marrëdhënie intime. Domethënë kjo është një shpërfillje dhe një shkatërrim i të gjithë këto fjalëshit, së pari nuk kreu vajza u detyrua që të kryej, për keq përdorimi i gjuhës shqipe, që është kaq e bukur dhe kaq e thjeshtë, kryefjalë kallëzues kundrinor, atëherë kryefjala nuk është vajza, kryefjala është vrasësi, zotëria. Jo, bile nuk duhet të them zotëri, sa e ngre shumë në detyrë. Agresori është ai që e kreu këtë vepër të turpshme dhe duhet të fokusohet media pikërisht te ky lajm, që ky njeri kreu këtë vepër penale dhe për këtë do të ndëshkohet kaq vite. E lëm me kaq. Nuk ka nevojë për hartime, për metafora, për krahasime, për të marrë në intervistë familjen, vllajën,
Nga ana e viktimës kurse nga ana e agresorit sa të doni. E nominojmë, e gjejmë kush është, name and shame, siç është tradita angleze, ja ky është ai që e ka bërë fajin, ta ndëshkojmë ligjërisht, ta ndëshkojmë shoqërisht si të jetë më e mira që rasti të mos përsëritet. Por duke u marrë me atë që është më thjesht për të marrë, pra me viktimën, shikoni se çfarë bën media. Shikoni pak të 21 rastet kur është botuar kjo fjali tek seksioni komenteve se çfarë bëni. Dhe këto komentues nesër mund të jenë njerëz që do t'i shikojnë prapë në edicionet e lajmeve si agresor, sepse thonë e pas ka kërkuar vet. Ja këtë lloj reagimi nxisi me këtë lloj raportimi. Profesor Dragoti, rrjetet sociale janë një tregues i fortë, sidomos në raste të tilla ku shihet dhe lexohet një reagim masiv. Flitet madje duke qenë se pyeta Edlirën për masat dhe ashpërsimin e ligjeve, flitet për shembull në rrjetet sociale të varet, pra përmendet dënimi me vdekje. Po. Në fakt ligji duhet unë nuk e di se çfarë qëndrimi ka ligji deri në çmas, por ligji duhet të funksionojë sa më fort në këtë raste, sepse ai është një mësim nëpërmjet ndëshkimit edukohet dhe shoqëria në vetvete, dhe madje jo vetëm ata, drejt për drejt, abuzuesit e vajzës, po edhe ndaj shoqërisë duhet mbajtur një qëndrim ndaj shoqërisë e cila nuk e dënon dhe nuk e ndëshkon këtë lloj abuzimi, domethënë ndaj shoqërisë që është indiferente, duhet mbajtur qëndrim nga ana e medias së fjala, duke ndërgjegjësuar këtë opinion shoqëror për kulturën e prapambetur patriarkale dhe shumë paragjykuese që ndaj vajzave të kësaj moshe ose të moshave të tjera, pikërisht për faktin sepse një vajzë që denoncon një rast përdhunimi mund të paragjykohet në mjediset të tilla komunitare, në rrethet mbyllura, kuptohet, në rrethet periferike të Tiranës. Kjo është ndjeshme, por edhe në rrethet të tjera jashtë Tiranës, në përfshatra për shembull, shoqëria, komuniteti ku jetojnë këto, ku rriten këta të rinj, të reja, si më thonë, është shumë paragjykues ndaj vajzave, pikërisht për faktin se mjafton që ajo të jetë përfshirë në një aferë seksuale, në një lidhje, në një intimitet saktuar, paragjykohet si e tillë dhe çdo njeri në mënyrë abuzive mund të projektojë në kulturën e vetë patriarkale mund të projektoj veten dhe qëndrimin që në banin ndaj tij dhe prandaj njerëzit bëhen paragjykues në raste të tilla. Kjo kërkon që opinioni të ndërgjegjësohet se secili mund të jetë objekti i një paragjykimi të tillë, mund të jetë dhe objekti i një viktimizimi të tillë. Dhe forca dhe kuraja që duhet të kenë të rinjtë duhet të inkurajohet pikërisht edhe nga opinioni shoqëror, forca dhe kuraja që duhet të kenë vajzat të cilat provokohen, diskriminohen ose abuzohen në mënyra të tilla. Unë e shikoj gabimin kryesor dhe atë faktorin kryesor, motivin që e shtyr vajzën të bjerë viktim, që detyroi vajzën të bjerë viktim e një abuzimi të tillë, e shikoj pikërisht tek atmosfera mbytëse dhe paragjykuese e shoqërisë, e grupit vogël shoqëror që na rrethon, i cilin i paragjykon vajzat që mund të kenë një lidhje të saktuar ose që mund të jenë provokuar seksualisht e të tjera. Dhe për një shkak të tillë, ato shpesh mbyllen brenda vetes, detyrohen të bëjnë një gabim të parë, të pranojnë një abuzim të mundshëm, pastaj ky i pari gabim kthehet në një gabim të shumëfisht, të vazhdueshëm me radhë, derisa ato viktimizohen përfundimisht. Ky është një tregues, një rast që në fakt nuk është rasti i parë që ndodh edhe në aspektin mediatik, ka ndodhur dhe në vitet të shkuara në vende në rrethet të tjera, dhe kjo tregon se vajzat në këtë moshë mund të viktimizohen maksimalisht dhe në mënyrën më të, si më thënë, më të pashmangshme, pikërisht për shkak të opinionit mbytës patriarkal që funksionon në grupet tona të vogla shoqërore. Edlira, ndërkohë dëgjojmë shumë shpesh frazën se në të gjithë botën ka raste ekstreme, po megjithatë në një vend me kaq pak banor sa jemi ne, pse duhet ketë? Dhe nëse kanë botë, pse duhet ky pra të jetë një justifikim fund?
Po në botë mund të ketë raste të ngjashme, kemi dëgjuar për raste ekstreme të tjera që nuk do t'i përmend sepse çdo gjë që përmendet në media duket sikur është manual udhëzues për agresorët edhe pastaj e përsërisin. Por në vende të tjera nuk ka vetëm raste negative, ka edhe raste pozitive. Funksionon edhe policia në vende të tjera, funksionon edhe shteti, funksionon institucionet, funksionon çdo gjë. Pse nuk themi edhe për ato që kështu ndodhet edhe jashtë, hajde ta bëjmë ne. Pse do të marrim patjetër kopjen e keqe. Unë kuptoj shumë mirë që të kopjosh të keqen në shumë herë më e thjeshtë se të mundohesh të kopjosh në një të mirë që kërkon edhe mi vjeçar, edhe disa breza që të kuptohet edhe pastaj të aplikohet. Mirë po, nuk na shpëton ky justifikimi që kështu ndodhet edhe në vendet e tjera dhe nuk është ndonjë gjë llahtarshme. Se prandaj mua kjo më çon prap kudëm dhëmbi vetë gjuha. Edhe një politikan e ka thënë që bëhen edhe filma në Hollywood për gjëra të ngjashme, po as kjo nuk justifikon as dështimin e institucioneve shtetërore, as dështimin e komuniteteve që listoi aq mirë profesor Dragoti dhe shumë gjëra që nuk shkojnë në vend, nuk mund të justifikojmë që kështu ndodhet edhe jashtë. Jashtë ndodhin shumë gjëra të mira që këtu pse nuk ndodhin. Pse do të ndodhin vetëm të këqijat. Secili nga segmentet që ka çuar në gjendjen ku jemi sot edhe ku shumë prindër me shumë të drejtë janë të shqetësuar jo vetëm për vajzat e tyre, por janë të shqetësuar edhe për vetë jetën e tyre, sepse ekspozohen krejt papritur edhe bëhen shembull, edhe mas 3 ditësh kjo çudi do të shuhet, siç janë shuar gjitha të tjerat, por ata do ta mbartin në shtëpinë të gjithën këtë që ka ndodhur. A është rrënjosur kjo kultura e justifikimit pas një ngjarje traumatike siç janë raste të tilla tek ne? Unë mendoj që është jo vetëm që është rrënjosur, po vazhdon që t'i hedhim ujë. Edhe ta ujësim dhe ta rrisim akoma edhe më tepër dhe sot kanë bërë një eksperiment shumë të thjeshtë në rrjetet e mia sociale. Emrin e Aishe Vatës edhe të Nazimi Vishës mund ta mbajnë mend të gjithë shikuesit edhe dëgjuesit tanë, po emrat e meshkujve që e varrosën rininë edhe jetën e këtyre vajzave, i mban mend kush? E dyshoj fort. Dhe ne mbajmë mend sepse ne linçojmë dhe merremi me viktimën, nuk merremi me agresorin. Ne pra jashtë merren me agresorin, nuk merren me viktimën. Dhe ky është një ndryshim shumë i madh. Vetëm 5% e medias në botën perëndimore merret me viktimën. E kanë të ndaluar, ka 20 vite që në botën perëndimore, ku ne duam të shkojmë dhe të aderojmë, është ndaluar me ligj që të merresh me viktimën. Edhe me inicialet, jo më të gjish emrin edhe familjen edhe të linçosh nga mbrapa dhe t'ja vësh fajin vajzës, edhe komentet ndalohen në lajmet që janë për dhunën, ose dhunën seksuale ose dhunën familjare ndaj vajzave. 95% është mbulim për agresorin dhe menjëherë lajmi fillon sa do ndëshkohet ky njeri që bëri këtë krim. Do ta shikojmë pastaj shoqërinë. Duat përfshi dhe profesor Dragotin. Profesor, çfarë vlere ka justifikimi, pra reagimi nëpërmjet justifikimit në raste të tilla në një shoqëri? Natyrisht që s'ka si vlerë, domethënë ajo ana sjell dëme në formimin ton, pra në evoluimin ton. Justifikimi në çdo rast, qoftë nga mjediset shoqërore që e njohin vajzën, ose nga personat përgjegjës, apo nga drejtuesit e shkollës, apo edhe nga policia dhe nga institucionet e tjera të drejtësisë, justifikimi asnjëherë nuk ka, si më thënë, nuk e zgjidh situatën, po veç tjera që edhe nuk e dukon mjaftueshëm atë pjesë të shoqërisë që duhet ndihet fajtore. Në të vërtetë reagimi i saj i fortë, qëndrimi sa më i ashpër ndaj veprimit të abuzuesve seksual, do të ishte një qëndrim, si më thënë, një shfaqsim më i pranueshëm, sepse në fundit edhe ata, edhe ne jemi pjesë të kësaj shoqërie dhe si të tillë edhe ne kemi kontribuar sa duhet në vetëdijsimin apo ndërgjegjësimin e një opinioni shoqëror, i cili në fakt është një proces jo i lehtë dhe jo i shkurtër, ai është afatgjatë, por në vetvete ata që janë ata që kryen një detyrë dhe një profesion të caktuar, që paguhen për një gjë të tillë, dhe shoqëria i ka besuar një detyrë të tillë, me fjalë të menaxhojnë, të orientojnë, të kontrollojnë në kuptimin të kujdesen për dhe të mbështesin mbarvajtjen e adoleshentëve, të rinjve, e vajzave, duhet patjetër që të mbajnë përgjegjësi për pavarësisht se nuk kanë lidhje drejt për drejt me të, kanë një lidhje tërthort. Ashtu siç tha Edlira më parë, që edhe policia duhet të reagojë në mënyrë më të fortë, më të ashpër, të fokusohet, të jetë më përqendruar pikërisht në këtë aspekt. Por edhe ato strukturat e tjera të drejtësisë që nga prokuroria deri ke gjykata duhet të mbajnë qëndrimin maksimal të patolerueshëm, sepse një raste të tilla janë raste që edukojnë ose për mirë ose për keq. Megjithatë,
qëndrimi i vendosur dhe drejt për drejt i personave që kanë përgjegjësi për, si më thënë, për mbarvajtjen dhe për mbështetjen e qytetarëve dhe aq më tepër të brezit të ri, duhet patjetër që të jenë qëndrime të përgjegjshme deri në fund. Të mos harrojmë edhe pasojat, profesor, që le kjo ngjarjen pas. Tek vajza nuk diskutohet sepse ajo ka raportime që ka tentuar të vetvritet disa herë, po edhe gjithë pjesa shëndoshë e shoqërisë duket se tronditet kur dëgjon këto raste. Si mund t'i ka përdorë shoqëria? Kjo është vërtet shumë e rëndësishme. Pasojat që mund të ketë që ka një situatë të tillë viktima janë shumë janë të çastit, të sotme, po janë dhe afatgjata, janë dhe një kohë ato zgjasin në kohë, sepse janë çrregullimet stresit post-traumatik, mund të arrijnë deri në nivelet depresionit ose në nivelet e rikthimizimit të vetes e tjera, të cilat, domethënë, ajo do të jetë vazhdimisht në objekt i vëmendjes dhe i kujdesit organeve dhe institucioneve që duhet kujdesen pikërisht për këtë, siç janë strukturat pranë sistemit drejtësisë, por edhe njëkohësisht edhe mbështetja psikosociale domosdoshme që duhet ofrohet nga strukturat përkatëse është e domosdoshme, sepse mbështetja dhe ngrohtësia që duhet gjejë viktima do të shoqërohet po ashtu edhe me një mundësi për të përfshirë në një realitet të ri, të ndryshëm nga i pari, në mënyrë që ta fshijë gradualisht, se gjurmë të tilla nuk shihen kollaj dhe kjo mbeten shumë thellë në ato janë një vatër stresi i vazhdueshëm për një kohë të gjatë dhe ato mund të edukojnë dhe mekanizmat e sjelljes në moshën e rritur dhe prandaj është domosdoshme që ndërhyrja psikosociale është shumë e nevojshme dhe emergjente në këtë rast. Diçka të fundit për të dy, Edlira, si mund t'i gëlltisë ajo pjesë shëndoshë e shoqërisë ngjarje të tilla? Çfarë mund t'ju themi fëmijëve, sepse besoj ndikojnë edhe ata? Unë do uroja dhe shpresoja lutesha të mos i gëlltisim, se po i gëlltiti dhe ajo pjesë e shëndoshë e shoqërisë atëherë na mori lumi fare. Në kuptimin që të nxjerrim dhe një mësim nga gjithë. Okej, atëherë në këtë kuptim duhet ta shikojmë kështu. Secili do shikojë rolin e vet, madje apo të vogël në atë pozicionin që i është dhënë që mundet që të thotë një fjalë që ndikon ose që të bëjë një veprim, akoma më mirë, të bëjë një veprim që mund të ketë një ndikim pozitiv dhe të na lëvizë nga kjo apati. Unë do thoya për shembull, për çfarë na takon në rolin qoftë në komunikimin me studentët, qoftë në komunikimin mediatik, si mund ta amortizonte disi media këtë lloj ngjarje dhe si mund të shtynte, se qëllimi përfundimtar i gjithë neve është që raste të tilla të denoncohen. Nëse janë aty akoma vajza që janë duke pësuar trauma të tilla, duhet që të vinë përpara dhe të denoncojnë ose të flasin me njerëzit që mund t'i çojnë në dyert e drejtësisë. Dhe çfarë mund të bëjmë ne që kjo të ndodhi? Në vend që t'i trembim dhe t'i viktimizojmë dhe t'i themi shikoj se çfarë tmerrje është, unë do ta çoja nesër kamerën tek shkolla duke mësuar tek rajoni i policisë, nëse kjo familje është marrë në mbrojtje, ku mund të çohet, cilat janë resurset për ngjarje të tilla, çfarë ndodh më mbrapa, të mos merremi vetëm të fokusohemi te ajo që ka ndodhur tani, ta shikojmë në një kontekst pak më të gjerë. A ka psikologë apo sociologë dhe çfarë shërbime psikosociale janë duke i ofruar viktimës, por edhe familjarëve? Të mos harrojmë që tani kjo është një dramë familjare, nuk është më dramë individuale, është dramë shoqërore në fakt, po ndash ta duam ta kuptojmë në mos jo. Dhe do të merresha me këto anë që amortizojnë disi dhe japin një çik shpresë dhe shtys të tjerave që janë duke vuajtur që të thonë, aha, okay, paska një dritje shtile dhe mund ta bëj edhe unë këtë, nuk është se vetëm do përfundoj në të gjitha gazetat edhe mediat dhe gojët e Shqipërisë. Profesor Dragoti, e njëjta pyetje edhe për ju, pra mund ta kapërdi shoqëria këtë, pra si ndikon dhe pjesën e shëndoshë të saj? Që unë do fokusohesha ose mesazhin tim më do drejtoja kryesisht vajzave të kësaj moshe, po edhe të moshave të tjera. Është shumë e nevojshme që ato të respektojnë veten, ta vlerësojnë veten, ta duan veten, të ndihen të lira dhe të denoncojnë në çdo rast, të marrin guximin dhe ta kapërcejnë çdo gjë duke përballuar atë, duke denoncuar, duke deklaruar, duke hapur në shoqëri, në ambientet përkatëse, nuk humbet duke ndarë problemin me të tjerët, humbet duke mbajtur brenda vetes, sepse problemi atëherë rritet më shumë kur mbahet brenda vetes dhe nuk e ndan me të tjerët. Rritet më shumë dhe kthehet në një gabim shumë të madh
i cili të kushton edhe gjatë gjithë jetës. Prandaj është domosdoshme që secili të ndiej vlerat e veta dhe të ndihet i lirë për të shfaqur, për të shprehur, për të hapur problemet, për të denoncuar ato, sepse nuk mund të shmangesh dhe të menaxhosh veten në situata të panjohura, në situata që ti nuk e mundësinë të parashikosh. Mundësia më e madhe është të jesh transparent, të hapesh, pavarësisht nga kultura patriarkale që të rrethon, pavarësisht nga qëndrimet bulliste të mjedisit shoqëror apo të fqinjve apo të lagjes, por mjafton deklarimi, hapja, denoncimi është një vlerësim i vetes, nuk është zhvlerësim. Dhe më shumë e lartëson veten dhe më shumë i jep ose i tregon të tjerëve se ti je njeri që meriton më shumë, më tepër vëmendje e të tjera. Prandaj do të thosha që edhe shoqëria do të ballafaqojë me një hapje të tillë, do të ishte me, si më thënë, me dorëzuar përpara qëndrimeve autoritariste diskriminuese ndaj femrës. Unë ju falenderoj të dyve që ishit pjesë e kësaj bisede dhe përcollët dhe mesazhet. Faleminderit shumë. Vajza mos keni frikë, flisni. Po.